Banorët e Bushatit në Shkodër ankohen për mënyrën e funksionimit të OSHE-s, pasi sipas tyre, edhe pse kanë paguar dëbinë e akumuluar, sërish rezultojnë debitor. Në muajin maj vjen fatura e ngarkume me kilovat të papasqyrum këto kilovati, ky 29500 lekë i paguajtur afërfe dhe nuk figuron për me ulë në muajin pasardhës. Unë kam kënë të fëmija në Itali. Vjen faturusi edhe faturon energji e pa matën. Energji e pa matën një kohë kur kam saatin. Saati, ai përsa është, ai me registru. Shkej me paguun për muajin nëndërët është. Kje e thot muajin të tërë, muajin të tërë. U s'kam të ashtu, e kënë ullë saati, e s'ai pa kënë kush. Ka mbi faturime, ka një mëri problemesh. Ashtë fshat që i të kujin e najtash, ka pas 2 metrë ujë. Dikujt edhe janë zbrit, pare dikujt se janë zbrit, me i kompensu. Këto, problemet të tjera, ka që kanë pagu, s'kanë figuru atjet pagume. Një tjetër problematik e hasur është edhe ajo me faturues, ndërsa vetë kompania, duket se Bushatin nuk e ka as në hartën e investimeve të cilat lën për të dëshiruar, prej më shumë se 25 vitesh. Problematikat janë ngritur edhe më herët nga banorët e kësaj zone, por deri më tani nuk ka patur asnjë përgjigje.